Qafa e Morinës është një pikë malore kufitare midis Shqipërisë dhe Kosovës, afër Tropojës së Vjetër. Ndodhet 22 kilometra larg nga qyteti Gjakovës, në rrugën Gjakov Bajramcuri, dhe është pikë kalimi kufitar i kategorisë B. Kjo pikë kalimi është e hapur për kalimin e njerëzve, automjeteve dhe mallrave në një terren kodrinor malor. Pika kufitare e qafë Morinës operon në kohë të plotë. Pjesa më e madhe e kalimeve aty janë nga banorët e zonës kufitare dhe turistët vendas dhe të huaj që vizitojnë kryesisht Luginën e Valbonës dhe Lumin e Shalës. Nga Lumi i Shalës, nga Valbona, nga Bajramcuri, kemi ardhur në pikën kufitare të qafë Morinës, e cila lidh Tropojën me Gjakovën. Dy qytetet kufitare janë Bajramcuri dhe Gjakova, me një lidhje historike që ndihet në të gjithë zonën. Është një nga zonat më të bukura të Shqipërisë, që është bërë gjithnjë më e hapur dhe arritshme, ndërkohë që zhvillohet infrastruktura, sidomos ajo rrugore. Jemi në Lumin e Shalës, kemi hipur në këtë varg me shqiptarë të Kosovës dhe të Shqipërisë, një kombinim jashtëzakonisht i bukur këtu. Dhe Lumi është një mrekulli me malet përreth që bien thik mbi të. Një nga ato bukuri që si shton edhe vetë ata që janë me mua në këtë varg sot, është më bukur se në Zvicër. Unë realisht në Zvicër i kam familjen krejt, baba, nana, vllazni, atje edhe vlet kam qenë 10 herë, po nuk ka kësi vene kërkon. Unë nuk kom pa. Banorët kanë hapur bujtinat, që përveç bukurisë natyrore dhe klimës së freskët në verë, të ofrojnë mbi të gjitha mikpritjen tipike shqiptare. Shtëpia e shqiptarit është e Zotit dhe e mikut. Era e dytë, era parë ka qenë para 4 vite me bicikla, do më kemi orë për Kosovës, ta është tjera dytë me familje. A po që e Lumi i Shalës? Shumë, është veni më i bukur Shqipni. Ata që se kanë përjetu nuk e dinë, po ajë që e ka përjetu njerë, është e pa mundur me kërku dhe herë në dytë tretë me rapë. Pëlqen, është qera parë, po shumë mirë. Qa të pëlqen më shumë këtu? Uje, bukuria natyrore, gjelbrimi.
kjo është hera dytë mundësit që këtu mirë marë zdo javë. Se është pasuni, pasuni natyrore, vani bukur, vani turistik, që nga kanë zili bësë edhe tjertë, edhe popë tjertë, për këtë pasuni natyrore që e kemë na popë të shqiptarë. Nuk ka njësë ma dashën se Malësia Gjakovës, ma Mikpica, ma Bujarë. Sot është hera dyqe. Përshem dhe taj? Shumë pa mo. Emri që vëni mirë? Vëni bukur, vëni me të në knajësit. Vetëm pas sërtia është e dopë. Kjo që ka fillu të është të pasën i andërtu disa restorante, vëndë të shime. Ashtë mirë? Shumë mirë. Sa më shumë të kjeda është më mirë. Konkurenca e madhe është edhe shpimi më i lirë. Konkurrencë pak, të pimo më, më në tavat. Logikës më është e punë. Ja ndërtu shumë bujtina su? Pa, të shumë. Ato që në bëjë, në bëtë mira. Po, Malësia Gjakovës është Valbona. Ati është të mëmë. Edhe këto është mërkulli, po ati është super. Këto është mirë, ati është super mirë. Jeni pak lokalist, ju të bëjë. Po, do të kjemi se në atakot. Nuk e kemi prejë si të nga kakur, asë prejë nani, po e kemi prejë sjevi se nga takon. Kemi drejt me bo si lapë që dhonë neve, edhe ne nga takon të bojmë neve. Ne nga ka dhonë zëti natyra, edhe ne du të arrujmë të mbajtë. Kjeri du të investojnë më shumë për gjithë që të bojnë një diska të bëndë bukur më të mirë, që edhe ne të jemi më të mirë. Është lumi i shalës, uji është akulli i ftohtë. Jemi me smali që këtu në fakt ngrihen thik mbi lumin e shalës. Është krijuar një ambient kaq i bukur, kaq i këndshëm dhe që shfrytëzohet maksimalisht dhe jo vetëm për fundjava. Shqiptarët e Kosovës vinë këtu po tuaj çdo fundjavë, tani sigurisht në verë, por edhe shqiptarët e Shqipërisë nga kjo zonë që me krenari vendasit na thonë që quhet Dukagjin. Është mrekulli. Mrekulli, mendo temperaturat kanë shkuar 41 në Tiranë, uji këtu është akullakullakull.
Jemi në Valbon, ky lum që ju ka dhënë emrin kaq shumë grave dhe vajzave shqiptare. Një lum kaq i bukur, i kristalt, mund të shikosh guralecët e vegjël në fund të shtratit të tij. Rrjedh kaq i rënd në veri të Shqipërisë dhe ka kaq shumë vizitorë që vijnë thjesht për të parë Valbonën. Shkoj me bime, martuhen e s'knajme, ja. Për shemë allo, kom qikin për shtinë, martuhen. Mija. Me krushit të ndaj si shkon? Mija, shumë. Karo, mija, fartë. Shumë bukur. Po para në ndetës? Pa, si të tonë. Ishte kufia, po? Pa, kufin. Nuk kalojshë dot as me dokumenta, as me kur gjë? Ja, yes, s'lonë që në tërve shtashkë, mos i u liru në durëm. Regulisht bëjmë lëvizje këtë janë dhej me gjakuven, se mështë ishte gjakuva atërë këtë dhe të bëshatise i komplet. Shkoni punomi janë dhej? Jo, nuk punem, vetëm kryim tregti, kësë gjerash. A vleni së gjuk në gjakur? Pa, së gjuk. Së gjuk i kom i dhe, mëri. Qa pazari bëni të konish, ushqime e kështu? Po, pazarët të ushqime të kësë gjerash. Për para s'keni mujtë me kalu? Për para kure ki fjale? Para në ndjetës e kam pjallë? Ja, normalis, për para në ndjetës nuk kalojnë gjakovë. Kuptohet që atërë nuk lejojnë më kalojnë. Pas viteve 2000, ka fillu lëvizja normale, ma. Vucin ti e Tropojan, Tropojan, po? Këtu është Bajram Cur, a është Malësia Gjakovës? A të dyja? Malësia Gjakovës. Këto qytet e Barancurët, Malësia Gjakovës, Tokje. E në Gjakovë të ashti shkoni, vini, pa po, problem? Po, shkojmë pa problem, kufiri s'ka probleme, si me thonë shumë, se kanë liru shtetit, fugojnë a ka, shkojnë vini, pa problem fare. Qa bëni në Gjakovë, bëni trekti, a shkojnë po, trekti ma shumë, ditë e anë, ditë trekti, shkojnë njëzit morën në ushqime, se anë e këshumë. Ka vini edhe këta refugjatë si kina jashtë edhe, ata në kanë një mund ka pak shirtu. Shkoj që me një mëjshëm Kosovajt, i bujshëm qytet tu, kanë pas qenën të palati kulturës, tu. Marrë kjo kjo, marrë shën njerëzit në radhë, marrë shën Kosovajt, i qeshën, shkoj me një mua. Gjithë Malësia Gjakovës ka qenë e mushëm plët Kosovar, plët Kosovar. Ishtë me halë, po një me kje shteti, s'kesh problem pare. Kosovarët nga duen shumë, nga respektojnë shumë, edhe nga kemë respekt për ta se lufti e din vetë. Po në vilë, këmë pas familje këtu, i në armë. Këmë pas një nga bëtusha familje. Këmë një mua se këmë mujtë. Këtu në halën e pas të halën e vetë. Qëka kanë deshtë, i këtonë shumë mos ju mërë një rekazion si në deshtë. Që kanë qenë të vujtën shumë lufta, bu lufta e këtë vetën. Me familje shtu, ka shëqyë se ma profilë në shkuj me vimë. Që janë shkuj se janë kanë si të zë lukët. Lërë të janë e lërë. E kena dhe spitoni, dohë. Jemi në Bajram Curi, në Malsin e Gjakovës. Në këto zonë, e cila ka bërë kaj shumë për shqiptarët e Kosovës gjatë luftës. Pas kaq vitesh, sigurisht që marrëdhëniet janë ruajtur dhe si që na thonë këtu, në fund të fundit janë nipa dhe daj, që do thotë
Bajram Curi, Tropoja me Gjakovën, rrethinën e Gjakovës dhe në fakt në të gjithë atë që quhet Malësia e Gjakovës. Kemi qenë në pjesën e Tropojës. Kemi folur atje me qytetarët e Shqipërisë. Kemi folur me qytetarët e Kosovës, të cilët pothuaj çdo fundjavë vizitojnë atë pjesë aq të bukur, sidomos Lumin e Shalës dhe Valbonën. Dhe po shkojmë tani për në Gjakovë. Ky pas meje është pikërisht kufiri, kjo pikë e përbashkët kufitare midis Kosovës dhe Shqipërisë. Jemi në Gjakovë, pikërisht në qarshinë e Gjakovës. Kemi ardhur mbrëm vonë dhe sot në mëngjes jemi sjuar në Gjakovën e Bukur dhe jam këtu me një gjakovar. Gjatë lutës kemi kaluar ne. Nuk keni shumë. Nuk keni hapë dyrt, nuk keni hapë dyrt gjatë lutës. Ajo është merita më e madhe që vëllezërit na kanë pritur atje shumë mirë. Kur mos ishin shqiptarët, neve në këshin zhdukur, mirë po duke falëndëruar vëllezërve, arne, dhe është ka qenë, s'pë di, është absurd të thëmë se vëllezërit në kanë dalë shumë dinë, se nuk do t'ishtë të Gjakova, po mos në hapëshin kufit. Ajo ka qenë. Vetëm kush ka përjetuar ato ditë. A ka rëndësi në Gjakovë nga një nga qytetja në Katunet? Që? A i Gjakovore që është hasë Gjakovore, nuk i ka iri, nuk i urenë Katunarë. Katunarë i urenë këta që i nërë vunë. Se këtë Gjakova kom bjemet fshatrëve, Cërmjeni, Byqi, Punësheci, Doli, këtë në fshatrë këtu për rrët, ose ka Luzha këtu, ka ju Letaj, këtu Nikoliqi. E, ne kene me hajgore këtu mushty, kishe kush ka ardhë më përpara. Për në ishe jo. Kush ka ardhë më përpara në Gjakova? Kush ka ardhë më përpara, zot i din. Dakor. Jetoni mirë këtu. Në qytet i bukur. Qytet i bukur është qytet i patriotizmit, është qytet i traditës, kulturë. Me atë pjesën tjetër të Malësisë Gjakovës që është andej Kufiri. Me pjesën tjetër anaj ka shumë një në gjithmonë e kemi pasë ondër me dalë. Anaj mi pasë është konë kufinë në bilë. Ka shumë mirë. Zhvillu turizmi, shkojmë në shalë, në peshkim, në Valbonë të shkojmë kukës, liqet kukësu. Shumë mirë në presim. A dhe na i presim ata. Ata vinë furnizorën këtu, për gjanë o shqimurë, për shumë bugë. Do me thua, nëse mund të akrëmbedhë në shtu, ata vinë bëjnë trekti këtu, punizojnë me ushqime. Juve shkon një andej, bëni turizm. Ashtë. Ky është shkëmbimi. Po dhe këtë në regullë jemi. Një vlazin jemi, një gjokë. Kufi, kemi disa pika kufitare në këtë zonë. Kjo e qafës Morinës. Qafës Morinës, qafa Prushit. Ta shohapa dhe këtu ka godeni që delin dëbrumë. Do të thënë, nga do që të kalosh e ke shumë afër pita. Gjakova më krumën që dhe mos, të nërë kënë pas, fishtë kështë kënë pas lirë. Tu është nga të më qyri në shtë vijë e rore që ka 10 km.
ka pas e mësus pi Gjakovës që kanë punu në Krumë, ka pas pi Krumës që kanë punu në tu. Babaluki jam për shemë dhe kam kry shkollën fillore, ka kry në Krumë, në Komë, kanë shku kënaj, ka qafa prusit, dhe rëmë. Kufiri nuk është më penges, është kalohet lirëshën pa problem. Kufiri në përqefë kësha hek krejtë. Shkapë që më pasë kufiri. Për që shë në kalohet lirëshën shkapë, asë që aty shë pëdu më nëllë. Përqefë. Për nëjshë një, nuk e dalan gjuën, për shumë, lasë nga gjuën, se një saj si kënaj se janë e flitët, edhe pse kemi qenë të ndarë 50 vjetë. E një ti dialektin, në mirën vesh pak kurfar probleme. E, me ju këma, anë e ka pak tiranë, anë e të... Të e një tjë, si me qenë Gjakovës. Gjakovë ka qenë dhe është qëndra e masis Gjakovës. Në thonë, që në thonë qëndra e gravitetit për gjithë masin e Gjakovës, dhe këte i kanë dhe këtini. Pse i kanë bejtë emri masin e Gjakovës? Gjakova ka qenë qyteti kryesor gjithë mund? I kanë bejtë malqyë se kretë këtu trupoj e hasë që knajnë e kretë kanë gravitu këtu për furnizime për të këti. Këtu kanë qenë për shemë në këtë rrugë ku emi, këtu kanë qenë ofër 500 duqane, zëjtarës. Edhe të nërë ka pas të këti me anë me kënej, ose Gjakova me Shkodën, për shumë, të nërë ka qenë në linë kënej, në bëmale përës, ka të nëshetë si qafa Valbunës, anë me kësh, që që gënë bojtë, me kuaja, me shka, me qerë. Të nërë, Gjakova me Shkodën, edhe kanë lirë, edhe familjore, edhe një, vlazën imi. Jam i familjes Brancurë, jam stërnipi Brancurë. Gjatë luftës kam qenë Shkodër të familja Brancurë, të vajza Brancurë. Kam qëndru në me një shpi me vajzën e Brancurë. Kam fletur 3 muje sa me një dhomë me vajzë Brancurë, me halën Hajrije, Hajrije Curë. Ajo ka qenë martuar në Shkodër të familja Meta, të ka qenë bashkëshortja e Ragip Metës. Një ndër familje njoftën në atë vakt në qytetin e Shkodrës. Sa vjeç ishte në atë kohë ajo? Ajo, kur kemi qenë, na ka qenë 94 vjeqë. Plak burnesh, flejke me pistolet në rjastak. I bëj kë shpirti më ardhë mi ka pushkën me luftu me Serbin, këtu. Na Gjakova njifet historikisht si popull patriota, edhe gjithmonë kina dhonë shumë në çdo luft, edhe në luftin e fundit Gjakova ka dhonë shumë. Si me do me materiale, si me viktima, si me njerës, si me dëshmorë qyteti që njifet që ka dhonë mas shumë të. Bashkëpunim kina shumë të mirë me Malcin, sidomos me Shqipëri, për me ta argumentu ma shumë edhe vajza më kanë lindë në Shqipëri. Në Tiranë, po. Kështu që imi popull i hapon, gjithmonë Gjakova është qujtë truar i Kosovës. Kemi të zhvillu në shumë zanate, kemi të zhvillu në turizmin, për mundohemi, ku në fundit akoma ma shumë më zhvillu turizmin, kina fillu edhe me bujtina, të ndryshme, jemi popull mirë këprec, edhe njifemi si popull mirë këprec, jemi edhe tradicional. Kjo duket. Duket. Andej Kufinit, shkoni dini, apo kërësish për turizm? Da ju pjesë andej Malcis Gjakovës? Jo,
vazhdimisht të vizitojmë atë pjesë. Por qoftë për turizëm, qoftë për vizita, qoftë për qef, qoftë edhe për ndonjë biznis të vogël. Gjakovës. Dem baba dem. Ne të gjithë kemi orë nga i pjesë e fshatit, po jemi pitëparve, si më thonë. Ty, si të duket malësia Gjakovës, si parësi prej kufinit, si një e tanë? Unë me malësi Gjakovës jemi të lidhen shumë. Se thuja gjdo vikend jemi anë, ata vinë këtej për punë, për shumë. Nga shtajmë edhe pikë strategjike, geografike që nga lidhë më ofër me malësin se qytetet tjera. Nga të vinë këtu për trekti, ju shkoni për turizëm? Nga, për dhe gjdo vikend e kaluim anë, edhe në Valbone, jo Tirana, anë, Durrës, Vlorë, se kemi edhe me që anë shumë, edhe këshumë. Pella, ku ke lindur ti? Në Tiranë. Tiranë. Ti je Tiranëse apo Gjakovare? Që ta shpjegoj mirë e mirë të punë. Të jatë. Të dyja. Shkon shpesh në Tiranë? Do kështë që ti doja atje apo atje. Atje? Mirë se vjen pra në Tiranë. Ti ke qenë krye negociator për marrëveshjet kufitare me Shqipërinë? Po, kam qenë krye negociator i Republikës Kosovës për marrëveshjet kufitare me Republikën e Shqipërisë në 2021-2023. Çfarë keni bërë konkretisht? Po, kemi nënshkruar një sër marrëveshjes, Qeveria e Republikës Kosovës dhe ajo e Shqipërisë kanë nënshkruar rreth 60 marrëveshje mes tyre, ndërsa në 10 prej tyre, ato më të rëndësishmet që ndërlidhen me bashkëpunimin ndërkufitar, kam qenë krye negociator i marrëveshjeve. Kemi bërë hapjen e kufirit, tani është lehtësuar kalimin në dy anët e kufirit, kontrollet janë shumë më të vogla, në disa raste si në pikën kryesore Vërmic Morin janë hequr fare, është kufiri i hapur për të gjithë qytetarët. Pastaj kemi hartuar edhe e cila është ratifikuar marrëveshja e trafikut lokal kufitar, e cila në dy anët e kufirit 30 km nga Kosova dhe 30 km nga Shqipëria të gjithë banorët e brezit kufitar mund të lëvizin lëshëm në çdo pikë ku ata dëshirojnë. Pra është hapur i gjithë kufiri prej 150 km rreth 150 km në Republikën e Shqipërisë. Është bërë një zonë e përbashkuar dhe e cila ka qenë një synim i gjithë popullit shqiptar.